vllaznit e tu, e dim. Por edhe Tali, respekt për Talin. Po a kishte me qenë mirë, shembull tash nuk e di, përmisomni ju xhiloni që jeni më të ofert. A është mirë për shembull me japni para lajmrim, ndoshta 6 muaj më herët. Që me ditë më mobilizu klubi, për shembull me thon Talin, ndoshta ju ka thon, nuk pe di, më thon që unë edhe 6 muaj ku më United mbrapa. Po mas 6 muaj reorganizonu. E ju për shembull ai ka thon se do të rrijë. Po, si ban arsim të ndër. Ishte të përfundu Albani pastaj. Jo, unë vesh kështë e fillu pa arsim të ndërprerë. Po du me vazhdu aty ku e lash. Unë po mendoj që ka ardhur koha, do me thon ti i rrek me pak më ndryshe klubi i madh dhe klubi me traditë. Ne gjithë këto pajtohemi që klubet mëdha janë Besa 5, Vllaznimi, Gjakovës, po po megjithatë ato tradita tash është tek ata. Klubi i madh për momentin ata nuk janë. Për mendimin tim, nuk e kanë ekipin, nuk janë Superligë, nuk janë skuadër që kanë konkurruese. Po, klubi i madh është tradita. Tash, për mua klubet e mëdha janë këto aktuale. Edhe jo, lutna. Do të thotë tash na jena të fol për Xhilonin. Okej, po ne desh tan përgjithësi me fol. Mos harrojmë, ndoshta pritshmëritë e mëdha drejtuesve të Xhilonit e kanë bërë që ata të zhgënjehen dhe pikërisht pasi që krijuan një super ekip, pasi që garuan në arenën ndërkombëtare dhe aty u dëshpëruan. Pastaj filloi dëshpërimi tek Xhiloni, se ata në ligën e Kosovës përkundër krizës që e kanë pas lojtarët, themi kështu, me mos marrjen e paga në mënyrë të rregullt gjatë vjeshtës, megjithatë ata kanë dhënë maksimumin dhe kanë arrit të grumbullojnë mjaftueshëm piksa për me qenë ende në hapër titull. Dhe kushdo tjetër që e merr Xhilonin, unë besoj që e ka lehtë ose Tali nëse e vazhdon ose kushdo tjetër që edhe pikërisht në këtë edicion të vazhdoi garën për trofe, pasi që është në të dy i çastshëm. Ndërkaq, mos harrojmë se edhe në të kaluarën kemi pas sponsor ndryshëm ose donatorës e drejtues klubit që janë tërhek dhe mandej për ato klube nuk është dëgjuar. Unë shpresoj që për Xhilonin të mos ndodhë ashtu. Xhiloni është një ekip i madh, ndoshta bashkë me Dritën ja shtojnë edhe jeshin Superligës në atë derbin lokal, kështu që as duhet të themi kështu në jargonin popullor, i madh i vogël të zgjohen nga xhumi dhe të mos lejojnë të shuhet ky rivalitet, të mos lejojnë që Xhiloni të deklasohet, themi kështu, dhe të largohet. Alban kalon shumë për shkak këtyre problemeve. Megjithatë, unë mendoj që Xhiloni do ta merr forcën dhe para datës 10 të këtij muaji do të zgjidhë problemet edhe me paga dhe Xhiloni. Jam shumë i sigurt mbas informacioneve që i kam se asnjë lojtar i Xhilonit nuk do të largohet pa lejen e drejtuesve të Xhilonit. Do me thonë për arsye se paga do të regulohet çështja e pagave deri me datën 10 dhe Xhiloni aty do të kemi por dy lojtarë të Xhilonit të cilët janë fotografuar pranë Federatës së Futbollit të Kosovës, lojtarët të cilët po i kërkojnë. Po deri me 10-tin kanë të drejtë Botatina. Po deri me 10 këtij muaji ka të drejtë klubi Xhiloni ti mbaj dhe ti kryej obligimet. Dhe në rast se deri me 10-tin që kanë mbetur edhe 2 ditë, po pasi që nesër fest edhe një ditë faktikisht. Unë po besoj shumë që Xhiloni i ndërmerr hapa dhe nuk do të lejon që lojtarët i ikin. Unë çështë di domethënë rregulloria thot 5 paga nëse nuk i ipën, atëherë lojtari është i lirë me automatizëm, por unë nuk besoj që drejtuesi i Xhilonit do ta lejojnë këto. Edhe besoj që do t'i marr 3 paga. Okej, unë di që